Mi mangiare sono così rapi. I would like to... Dua? Të filloj me çështje në riorganizimit të UÇK-s në nëntor të 98-s. Por pikë së pari, dua të kuptoj parimet që mund të jenë zbatuar ose jo gjatë të ristrukturimit. Nga përvoja në ushtrin Jugoslave dhe ushtrin e Bosnjës, a jeni i njohur me parimin e një komande të vetme? Avokati për proces verbal foli në gjuhën serbokrate. Plotësisht po. And the principle is parimi është parimi një komande të vetme dhe vartësisë në strukturën e një ushtri. Po. Was singleness of command plus komanda e vetme dhe komanda dhe vartësia. Si që një mësuar ju në akademin e lartë, a ka qënë një parim që zbatoj në armatën Jugoslave në ushtrim? Po. Is that a principle? When... A ishte ky një parim që u zbatua kur filloj riorganizimi, ose më sakt? A ishte ky një parim që u përpo që ta zbatonit ju dhe Zoti Syra gjatë ristrukturimit, pra të kishit një komandë të vetme? Përpjekja ka qenë prej fillimit të dhe në fund, por nuk është e njëjtë si kur të krahasojmë zhvillimin në një komandën, falë, duhet të spjegoj këtë, së mund të ja veç me po jo. Zhvillimi një komande të cilët është një ushtri e rregullt, të cilët janë të përgatitur kuadrat me shkollat ushtarake adekuate, me provojat adekuate për të arritur në nivelin e një komande til ose komande të unifikuar ose komand që thojmë na të shtavit përgjyshëm ose një komand të lartë. Ne në këtë drejtim nuk kemi mujtë to parimet ti kënë ti zbatojmë plotësisht, për asyje se me ato që ka mujtë dhe që kemi mujtë antarët të cilë kanë qenë dhe pa provoje ushtarake, po dhe jo me shkollat ushtarake, me atë dioni që kanë pasur, me atë mundësi që kanë pasur, me ato regullat që kanë mujtë t'i mësojnë ose t'i japim, me ka që kanë vepru. Këtu si në që se marim parimet e një ushtrije të regullë dhe një komande t'il në ushtrije të regullë dhe të kësaj, kanë dalime. Se këto parimet. Yes. Fillimisht, kjo do të thotë që ka vetëm një komandant për një zinxhir komandues. Kështu e thënë pak fjalë. Po. Okay. So in the restructuring. Gjatë ristrukturimit. A zem syla. Me sa keni u djeni? Ka qenë komandant i përgjithshëm. Pra ai ka qenë kreu i komandës. Kreu i zinxhirit komandues, kështu? And then there were më pas kishte nivele më të ulta. Por shtabi i përgjithshëm i raportonte Azem Sylës, kështu? Në rregull, pra i më parimet. And you would receive ju me sa kuptova nga dëshmia juaj, mernit urdhra dhe udhëzime nga Zem Syla për hapat e radhës, kështu? Ko mujt të marë, kur ka qenë brenda ose kur ka dërgu, por jo është dërgjave. Okay, I'm going to get into in a minute one such a... Do flasim dhe për një shembol më konkret. Dhe ju keni dhe në dëshmi lidhur me këtë se si jeni konsultuar me Zotin Syla për para se merre një vendim. Por ne, së do që vazhdojmë për momentin. Në
çështjen Milutinovic, ju e keni përshkruar rolin që kishit si kreu në administratës së shtabit të përgjithshëm, ku përfshihen edhe masat disiplinore dhe detyrat e tjera përkatëse. A ju kujtohet kjo? Nuk ju kujtohet, unë mund t'ua lexoj. Madje më sakt po ua lexoj për të qenë i drejtë me ju. Ju është kërkuar të përshkruani postin që kishit. Ju keni thënë, si shef shtabi, ndër detyrat e tjera përfshihej përgatitje për të rritur nivelin e personelit në UÇK, të operacioneve, masa disiplinore, çështje logjistike, prokurimesh, gatishmëria e lartë e stafit dhe gjithë personelit të UÇK-s. Me pak fjalë, këto kanë qenë detyrat. Kështu ka qenë? Po, kështu kam thënë, kështu janë një ndër detyrat. Si që kuptoj ju në ristrukturimin, drejtorit e shtabit të përgjithshëm ishë në varësin tuaj, si shef i shtabit, kështu? Now you've testified. Ju, gjatë intervistës me ZPS-n, keni dëshmuar, edhe kjo është në provëmëtërari për 01355 pjesa 3, faqa 38, ju keni thëmë pra, me që UÇK-ja në nëntor të 98-ës mere dhe me përfaqësues ndërkombëtar në negociatat politike, i duhej një organ politik për të përfaqësuar me ndërkombëtarët. A ka ndodhur kështu? Po, pikërisht ashtu ka ndodhur dhe ashtu ka filluar organizimi, riorganizimi. Okay. And you said to the SP. Në këto intervjistë i keni thënë ZPS se riorganizimi lidhe shumë me bisedimet dhe lidhje që kishte krijuar UÇK-ja me komunitetin ndërkombëtar. Sakt? Sakt. Okay. Now in November. Tani, në nëntor të 98-s, ju a prisnit para kishit parashikuar të ndodhte një ofensivë serbe në pranverën 99-s? Ne në atë kohë kemi spare jemi marrë me reorganizim. E dyta mendimet gjithë një jonë të operativës e shtabit përgjithësit të mendonë në mbrojtje, po dhe në ofanzivat e mundshme që mund të ndodhe. Për arsye se ne push në atë kohë, të torë në ndorët, dhe torë të ditë në të këtë kohë që ishte pushim, anë pushimi, parë në pushimi ishte një anëshëm nga anë a jynë. Kështu që nuk pritëshim bësh që do të respektonin sërbët këtë anëpushim, dhe pra arsye gjithnje kemi mendu një operacionet tila të mbrojtjes të planifikohen, të organizohen, të pregaditën. Okay. And you told the Milutino... Në gjykimin Milutinovic, në provën materiale P01356, ju keni thënë që gjatë dimrit të 98-ës dhe 99-ën, forcat e UÇK-s ishin ende në zhvillime sipër. A është një vlerësim i sakt? Po, plotësisht është i sakt. Now, do you recall... A ju kujtohet një rast në dhjetor të 98-ës, kur që të kishtë të bënte me komandant Remin në linjen e Podujevës, që shkaktoj, qka, dhe me thënë dhe ky incident në ziti ndërkomtarët përfshirë të Sean Burnsin, që të përpikishin të abin në komandant Remin të tërhiqte forcat nga Podujeva, nga linja e Podujevës. Ju kujtojë ky incident? Kujtojë. And do you recall that the operational... A ju kujtohet që drejtoria operative e shtabit përgjithshëm... Pra, a ju kujtohet që komandant të Remi nuk i dëgjonte kërkesat që i drejtonte drejtoria operative e shtabit të përgjithshëm për të tërhequr forcat nga linja e Podujevës, via e Podujevës? Po, është e saktë. Okay. Is that an example of some of... A është ky një shembull që tregon apo që ilustron vështirësitë që kishit ju ende me komandantët e zonës
nëdhjetor, sepse ata ende nuk dëgjonin urdhrat apo udhëzimet që vinin nga drejtoria operative? Është vërtet. Okay. Now, from Përafërsisht, nga mesi i nëntorit 98 deri në fillim të marsit 1999, e keni parë ju fizikisht zotin Thaçi në Kosovë? Jo, deri në kohën kur u shkthy për Rambujes. Do you know where Mr. Thaçi was? A dini ju ku ishte zoti Thaçi jashtë Kosovës nga mesi nëntorit 98 e deri në fillim të marsit 99? Sa i kohës në ndorit dhe torit e ka qenë jashtë në Shqipërisë dhe që ka pas të besedimet me aspektet ndërkomtare, me ndërkomtarët, të ishte të gohë përgaditur për takimin faktisht edhe mledhen e Rambujes që cila o mbajt pastaj në shkurt. E di që në këto drejtime është ka qenë ka punu dhe është ka vepruar. Gjatë procesit të ristrukturimit, i thatë ZPS-s se ndatë shtabin e përgjithshëm në dy grupime, grupimi operativ dhe grupimi politik. Kështu? Po, nuk ndaj shtabin përgjithshëm në dy grupe, po pjesa politike është ndajtën të veperon me aspektet e ndërkombëtare dhe me ndërkombëtarët, si dhe me zhvëzhgusi që ishim rene në Kosovë, si me OSB-në, si me gjithet të miret kjo drejtori dhe këj grupë pjesës politike. Kusë arë, kur qeshtu ushtarak, kur qeshtu ushtarak dhe të miret me qeshtu ushtarak. Okay. So the political... Pra, grupi politik merej me negociatat me ndërkombëtarët, kështu? Me negociatat me gjithet. And then the dhe grupi politik nuk përfshihej në çështje ushtarake. A është kështu? It was the operation. Ka qenë grupi operativ i shtabit të përgjithshëm. Edhe ju si shef shtabi dhe drejtori të tjera që ishit angazhuar për përgatitjen e operacioneve luftarake, trajnimeve, përgatitjes profesionale, kështu? You told the SP... I thanë së pësës në shënim përgatitor 2, paragrafi 22, se ju personalisht nuk përfshieshit me çështjet politike dhe se mereshit vetë me aspektet ushtarake, kështu? Okay. Now, you told the trial chamber... Në 2008, në gjykimin Haradinaj, i keni thënë trupit gjykues se nga maji deri në shtator, operacionet luftarake nuk autorizoheshin paraprakisht nga shtabi i përgjithshëm në asnjë vend të Kosovës. A është sakt? Mendimin tim. Okay. You also told the trial chain. Gjithashtu i that atij trupi gjykues në gjykimin e Haradinaj, në 2008-ën, se nga momenti që keni hyrë për herë të parë në Kosovë, deri kur u larguar në shtator, nuk kishte komunikime të rregullta mes shtabit të përgjithshëm dhe komandantëve të zonave. A është kështu? Kështu është. Now, before para nëntorit të 98-s, ju personalisht, si komunikonit me komandantët e zonave? Vështirë ka qenë të komunikohet, përveç se në qëse kemi shku, kom shku në atë zonë. Kom shku në atë zonë, atëherë, ose aj ka shtabi që kemi mujtë takomi. Pa këse në vështirë. Nuk kemi pas një komunikim, mund të komunikuese me telefon, ose unë për personisht për poli, asë me radio lidhje, o ka mund vetëm fizikisht të takohë me ta. Okay. But
after the restructuring. Por, pas restrukturimit. Keni thënë në çështjen Milutinovic, keni thënë që ka qenë një sall komunikimi dhe aty kishte një oficer të caktuar për këtë. Kështu? Po, kjo është më pas reorganizimit të shtabit përgjithshëm kur është bërë drejtoria operative, nuk ka drejtori operative, është për drejtuar salla operative, të cilat në atë sallë janë marrë të gjitha raportet dhe informacionet nga zonat, janë përpunuar dhe janë dhënë komandës se çka po ndodhi në ato zonë ose raportime që po vijnë. Po, është e vërtetë kështu ka qenë. Okay. And you told the Milutinovic trial. Në trupin gjykues të Milutinovicit, në provë materiale P01356, keni thënë që roli i këti oficeri ishte kontakton dhe zonat operative, të mëson të qëfar kërkesat kishin, të apërcil të kërkesat shtabit, po dhe të kryon të një panoram të qartë se qëfar po ndodhë në gjithë teritorin e Kosovës. A është kjo një përshkrimi sakt? Përshkrimi sakt është i eprorit në drejtorin operative. Okay. And the question of satellite. Çështja e telefonave satelitar. Ju treguan disa fotografi të telefonave satelitar nga ana e prokurorisë gjatë kohës që po e bënte pyetje. ZPS-s i keni thënë që telefonat satelitar për herë të parë UÇK-ja i ka marrë nga 10 ori i 98-s e më pas në vijim. Kështu? Po, nga dionia jeme. So are you aware of any satellite phones being... A keni dieni ju të jenë përdorur telefona satelitor nga UÇK-ja para 10 orit e 98-s? Nuk e di. Nuk e pas raste tila me të telefonat bisedoja, po t'i shofa, po... Is it fair? Është drejt të themi që nga mesi i korrikut, kur bëhet drejtori drejtorisë operative pranë shtabit të përgjithshëm, vetë drejtoria operative nuk kishte telefon satelitor. Nga flasim nga mesi i korrikut deri në 10 orë të 98-s. Ashtu është. Now, Mr. Thaçi was... Zoti Thaçi u përzgjodh të kryesonte drejtorin politike, sakt? Sakt. And you said that... Në intervistën për ZPS-n, pjesa 7, faqa 18, ju keni thënë që Zoti Sylla dhe të gjithë drejtorët e tjerë e vlerësonin aftësinë politike të Zotit Thaçi. Kështu? Ashtu është. Now, while still... Të flasim përsëri për drejtorin politike. Në pjesën 7 të intervistës me ZPS-n, në faqen 15 ju keni thënë që drejtoria politike nuk ishte në vartësinë tuaj si shef shtabi, po kishte vartësi tjetër. Kështu kanë qenë? And as I understand your testimony, nga sa kuptova unë, nga dëshmia që keni dhënë ZPS-s, është që ju keni thënë që Zoti Thaçi komunikonte drejt për së drejti me Zotin Sylla. E kam kuptuar sakt? Okay. And from 1998, nga 98-a deri në mars të 1999-s, me sa keni kuptuar ju, Zoti Thaçi merrej me aspekte diplomatike, me ndërkombëtarët, kryente bisedime dhe i raportonte Zotit Sylla. Kështu? Now, you were at
Së PSO-ja ju ka bërë një pyetje, dhe pyetja i ishte, kjo është në pjesën 7, faqja 16 e intervistës suaj, ju ka bërë të pyetje, nëse drejtoria politike mbikëqyrte vendimet e komandantit të përgjithshëm për të garantuar që të zbatoheshin siç duhet. Dhe ju jeni përgjigjur, jo, drejtoria politike nuk mbikëqyrte vendimet e marra nga komandanti i përgjithshëm. Pra nuk verifikonte zbatimin e tyre, sakt? Shumë. And is it correct as you stated in part 7 of your SPO? A është vërtet, siç keni thënë në intervistën për ZPS-n, që drejtoria politike nuk vepronte si një lloj organi civil për mbikëqyrjen e veprimtarisë UÇK-s? Po, ashtu kam thënë. And in your SPO interview at Në intervistën për ZPS-n, po në pjesën 7, në faqen 22 dhe në faqen 23, ju është bërë një pyetje nëse ka pasur kontroll civil mbi UÇK-n dhe ju jeni përgjigjur, nuk ka pasur një kontroll të tillë. Kontrollin e kishte komandanti i përgjithshëm, sakt? Now, once the political directorate, as I understand it, was... Si që kuptoj unë, drejtoria politike u krijua për bisedimet me ndërkombëtarët, por në momentin që u formua qeveria e përkohshme në mars 99-s, drejtoria politike nuk funksionoi më brenda UÇK-s, kështu? Is it fair to say that you did A është drejt të them që ju nuk e keni lëshuar asnjë urdhër zoti Thaçi dhe ana sjelltas zoti Thaçi nuk ka lëshuar asnjë urdhër për ju? Dosht. Now, you've testified Në pjesën 10 të intervistës për ZPS-n, faqja 21, keni dëshmuar se nuk e dinit kush ishin zëvendësit e zotit Thaçi në drejtorinë politike. Kështu ka qenë? Po, ashtu është. Okay. And would that be because you Po kjo mos ka qenë për shkak se ju nuk kishit lidhje me punën e zotit Thaçi në drejtorinë politike? And would it also then A është drejt të them që ju nuk e dinit kush ishin zëvendësit e tij sepse dhe ata nuk kishin lidhje me punën tuaj? Okay. Now, continuing on with the topic of the restructuring. Asim sërish për restrukturimin. Por, do të filloj, do të treguaj fillimisht një dokument. Do të flas tani për masa disiplinore, krijimin e gjykatës ushtarake, dhe se si u krijua ky sistem. Por, fillimisht do doja që të shfaqi në ekran materiali me numër DHT-03866 dhe në DHT-03868. And witness, I apologize, we don't. Dëshmitar, ju kërkoj ndjes, këtë nuk e kemi në shqip në ekran. Kjo është dëshmia e një personi, Zoran Stijović. Keni dëgjuar në njërë për këtë person? Jo, nuk e di kush është. He is... Ai është një person që ka dhënë dëshmi në ish tribunalin e Hagës, publikisht,
dhe ka punuar për shërbimin e sigurimit serb. Ai ka dhënë të shmit dhe ka thënë se sigurimi serb kishte më së paku 200 burime që do të thotë kolaboracionist brenda UÇK-s. Keni pasur ju dijeni pak të gjatë ristrukturimit që UÇK-ja të kishte problem me kolaboracionistët në radhët e veta? Në atë kohë gjatë ristrukturimit për dhe para saj, në ma shumë ti pëllata dhe probleme kemi pas me to, sidomos me pjesën të cilët disa fshatra janë veshë dhe polisë lokalë, sidomos në zonën e Dugagjinit. Dhe më vonë të në nuk di ma të tjetë më nëse nuk ka qenë ime të hullëm tojë në drejtim, po me siguri tash nuk më thënë të a do t'jon qash numër i tyre a ka qenë në për radhat të UÇK-s, a jo, se është vështirë të thuhet në to se në kompani hullëm tim t'il, pra to është sektoret e veçantë, është sektori juridike, është sektori zbulimit, zbukun zbulimit që mund t'i ketë ato. Por për mua nuk mund të thomë që mund të ketë qaqë, se po që të ishin qaqë në kuadrë të ushtrisë shqiptare të Kosovës, sigurisht ne nuk duhet ishim së këtu fare. Well, let me first. Së pari, më lejonit ju bëj një pyetje në lidhja me personat në zonën e Dugagjinit. A mund të sqarojmë pak më shumë se cili ka qenë problemi me personat që vishin uniformat e policisë serbe? Po, kur folim për to, vishin policisë lokal në disa fshatra në për regionin e Dugagjinit, për ta kanë veshur në uniformën policisë lokale të Serbisë. Në mëna ka që një brabart me një veshë unë një uniform që një ushtar i kundështarit, i armikut, dhe kam rrezikshëm se do ushtar tjetër që ka ardhë lufton kundranesh në Kosovë, parasysh se ato persona kanë njoftë, kanë ditë teritorin, kanë ndot njeve, dhe kanë mund, edhe na, ma shumë dome në kanë prua ta, se në kanë mund me në prua dikush nga jashtë që ka ardhë sulmon ose të sulmon, si njësi nga Serbia apo ndiku tjetër. And what was it about them? Dhe kur vishën në këto uniforma ato, çfarë krijonte pikërisht probleme, nëse e kuptova siç duhet? Dhe lëvizjet tona, edhe qëndrimi i ynë në ato territore. Në që se aje janë të veshur në policë lokale, atë në duhet të konfrontoshim në aty në. Për ato dhe shpesheru duhet këtë të largohëshim nga të fshatët ose të ishin shumë më larë këtyre. Dhe në pengu, Mateo ishte pengese i levizjes edhe i junia edhe zhvillimit më të tjej në ato teritore. Okay. Well, në regull, ju përmëndet tani që kjo ishte një gjë për gjukatën o sharake dhe për kundër zbulimin, po mjone të diskutoj tani këtë me ju. Me të për në jënë, në 2005, në dëshmi tuaj në paragrafin 37, së po e 001833317, deri në 18342, që nuk ka patur gjukatë ushtarake në UÇK deri në fund të 99-të. Është saktë kjo? Si mendoni fund deri në fund të? Edhe njerë pyetjen e lutem. Yes. Po, ju keni thënë që nuk ka patur gjukatë ushtarake në UÇK deri në fund të 99-të. I'm told that the interpretation kan thënë që që po thuhet 99, po duhet jetë 98. A do të mendoj 99 diçka tjetër? Po, 98. Ashtu është. Thank you. Faleminderit.
Ju keni dëshmuar tek ZPS-ja në pjesën 4, në faqen 12 të intervistës tuaj, që gjatë muajve të verës, kur ju keni shkuar në shtabe të ndryshme lokale, si edhe gjatë javëve të para, pasi u kthyet në Kosovë, në nëntor të 98-ës, ju keni marrë një sër ankesash nga komandantët e zonave për sjelljet e ndryshme në zonat e tyre, si dhe për mungesën e rregullave dhe të urdhrave nga më lart për të trajtuar këtë çështje. Është saktë kjo? And you told the SPO at they can ithan ZPS-s në pjesën 4 faqe 19 të intervistës tuaj që kur i dëgjuat këto ankesa ju ja keni raportuar ato komandantit të përgjithshëm zotit Syla. Është saktë kjo? Saktë është në kohën kur ka qenë këtu. Now in November në nëntor dhe dhjetor të 98-ës, a kishit dieni për informacion nga ndërkombëtarët, si për shembull nga Sean Burns, që edhe ata raportonin shqetësimet e tyre të shtabi përgjithshëm në këto kohë për mungesën e disiplinës? Po, disa raste. And so dhe kur them ndërkombëtarët, besoj që e dini që Sean Burns, ose Kdomi, ose SBA-ja, ose Kryqi Kuq, ose Human Rights Watch, pra që këta, për këto çështje, kishin dhe ata informacion dhe për raportonin, e sakt? Kujtohet pak. Okay. After you became pasi u bët shef shtabi, UÇK-ja filloi që t'i jepte qasja akses OSBE-s dhe i të rëtës për të hyrë dhe për të takuar, vizituar personat që ishin ndaluar. Ju vetë, a në fakt a keni inkurajuar komandantët e zonës që ta lejonin këtë gjë? Nuk më kujtohet, për vërse kur kemi qenë komandant zonës Shales, po, kur jam pyet për më tjerat, nuk më kujtohet. Nuk jam pyet për atë. Okay. Do you know në rregull, po. A e dini se pse OSBE-ja ka patur mundësi që të hyjë të ketë akses të këtë ndaluarit për shumë në zonën e Llapit? Ky ka qënë vendimi komandant Remit, apo mund këtë qënë diçka që ka ardhur nga ju, si shefi shtampit? Jo, në këtë rast, pak këtë di shumë, ky rast është i komandantit Remit, dhe nuk këtë është me edhe me përpasusin politik, Adem Demaçin ka qenë kjo çështje, të cilët të dytë kanë biseduar dhe Remi ka lejuar që të vizitohen. Nuk ka pas bënë me shtabin të farë, asë me mu, asë me në antarë, në vështak në antarë shtabe tjetër, nuk di. Po që unë kam dhjë një që jo. Okay. Në regullë, si pjesë riorganizimit, ju keni qënë personi që merej me shqetsimet që ju kishen siel komandantët e zonës juve, e sakt? Okay. And as a result dhe, për jadoj, ju keni lëshuar një urdhër ose urdhëres. And if we can put it on the screen, please. Dhe do t'ju lutesh ata vendosnim në ekran, ka numrin 1D29.
Okay, then the English version. Dhe anglishtën, ju lutëm, me numërin SPOE 00119161. Dhe në SPOE 00119161 e të i rishikuar. Emerson, është pranuar si prova 1D00029 e të. Not in the presentation. Sekretaria Sancus nuk ka qenë në listën e dokumenteve që do të prezantoheshin. Ne kam fjalën për përkthimin në anglisht. Then if we could Atëherë nëse mund ta lexojmë me këtë numrin që ju thash unë, të cilin e kemi vendosur tek lista e materialeve. Dëshmitar, a e njihni këtë urdhëresë? And is this the order that you issued? A është kjo urdhëresa që keni lëshuar ju në 28 nëntor të 98-s duke reaguar ndaj informacioneve që kishit marrë pra në përgjigje të tyre për mungesën e disiplinës të kushtarë të UÇK-s? Now point 4 of the order. Në pikën 4 të kësaj urdhërese thuhet ndalohet arrestimi, paraburgimi ose burgosja e personave pa urdhër të komandantit të brigadës a më lart. Vetëm në rastet kritike të situatave luftarake apo kur kryhen vepra të ndryshme penale, si ndaj pjesëtarëve të UÇK-s, ndaj individëve apo pushtetit civil. That. Përse keni përfshirë pikën 4 në urdhëresën tuaj? Kam përfshirë për arsye se ka pas ankese të tilla. Edhe më herët dhe është përfshirë kjo pjesë më që ishim edhe në kohën e armpushimit. Edhe ishim në kontakt edhe me ndërkombëtarët që të disiplinohen çdo ushtar, se ka pas edhe ushtar të cilët kanë qenë ende edhe pse ishin në riorganizim, po kishte edhe hala edhe grupe të cilët nuk ishin në komandë të plot për të disiplinuar edhe ato grupe dhe ushtarët që mos të sillen në kryen veti. Yes, your answer. Po. Pra, në përgjigjen tuaj ju thatë që kemi patur kontakte me ndërkombëtarët. Kjo urdhëresë u bën në përgjigje të ankesave që kishit marrë edhe ndërkombëtarët? Dres, për të cilën me komandantin e përgjigjeshëm kemi bërë, është në qenë bërë ankesa dhe komandantëve, po dhe civilve, po dhe ndërkombëtarëve. Witness, I'm being warned. Në rregull, dëshmitar, po më paralajmërojnë që kam folur shumë shpejt dhe do përpiqem që të flas më me ngadalë, jo vetëm për gjykatën, por edhe për përkthyesit. Now, part 6 of this order. Në pjesën 6 ose në pikën 6 thuhet ndaj kryesve të veprave penale apo shkelësve të disiplinës ushtarake të ndërmerren masa të menjëhershme izolimit, çarmatimit dhe përcjellja në organet e gjyqit ushtarak të UÇK-s. Atëherë, referenca këtu që i bëhet gjyqit ushtarak, gjyqi ushtarak me shtinë e ju, u krijua edhe për të marrë me çështjet e disiplinës ushtarake, si edhe me ata që kanë kryer vepra penale, autorët e këtyre veprave? Juridik në atë kohë është formuar për çdo çështje, për masat të cilat mund të ndodhin, edhe disiplinore, po edhe ato veprat e rona. And you told the ju i keni thënë ZPS-s në pjesën 5 dhe faqen 10 të intervistës tuaj me ta dhe do ta lexoj tani që përpara se të lëshohej kjo urdhëresë
Ne kemi organizuar një takim në shtabin e përgjithshëm dhe u diskutua aty që mënyra se si po ecnin gjërat dhe se si po merreshim me to në veçanti për kolaboracionistët, do të thoshte që çdo veprim prej tani e tutje do duhet të ndiqte procedurën ligjore dhe sektori juridik do të vendoste nëse ky person ishte apo jo kolaboracionist dhe vendose nëse dikush kishte qenë ose jo autor i veprës penale. Është saktë kjo? So part of this order. Pra pjesë e kësaj urdhëresë, sipas dëshmisë tuaj, është që edhe në rast se dikush dyshohej që ishte kolaboracionist, ju dëshironi që ky person të kalonte te drejtoria juridike që të merreshin ata me këtë çështje. Po, po, pikërisht ashtu është. Now you were asked who was present. Pyetja që ju bëjshte, kush kanë qënë të pranishëm në këtë takim të shtabit përgjithshëm ku diskutua kjo çështje në pjesën 5 të intervistës tuaj në faqen 11 të saj? Ju nuk keni identifikuar zotin Thaçi si të pranishëm në atë takim, është sakt kjo? Now, someone needed to be appointed. Pra, dikush duhet të emërohej si kreu i gjykatës ushtarake dhe ju i tha ZPS-s në pjesën 13. Jo, më falni, jo ZPS-s, po është në fakt në provën 1356 të të PNJ-ja në faqen 136 të rreshtin 16 dhe në 18 në pyetjen kush e emëroi zotin Debruna në këtë post, përgjigja juaj ishte që u kërkua që të krijohej gjykatë ushtarake dhe pas një propozimi nga komandanti i përgjithshëm, kështu u bë emrimi i tij. Pra, së pari, personi që u emërua ishte Sokol Debruna, e sakt? And he was dhe ai u emërua me propozimin e zotit Sule? Dhe sakt kjo? Dhe normalisht dhe propozim ka qenë edhe i komandantit zonës të Dugagjinit. Okay, that would be Mr. Haradinaj. I bje që t'ishte zoti Haradinaj. Zona t'i kalë. And when did Mr. The Zoti Haradinaj, kur ja bëri ju këtë propozim? Pasi është bë kërkesa që të gjendet një ushtar i cili ka provojat juridike ose shkollat juridike dhe ka provojë në këtë drejtim provoja që na dërgohet. Okay. How many candidates? Sa kandidat pati, pra brënda për brënda UÇK-s dhe që kishin kriteret e duhura ligjore që të ishin në krye të gjykatës ushtarake, bani mend se sa kandidat ka patur? Nuk e marr më çështje. Okay. Mr. Debruna was a... Zoti Debruna ka qenë antar i LDK-s, është saktë kjo? Nuk e di, në cilën parti ka qenë më herët. When the military court kur u krijua gjykata ushtarake, synimi a ishte që të ishte një gjykatë ushtarake e plotë dhe funksionale? Se dhe çdo ristrukturimi ka qenë që të bëhet funksionale dhe plot, mirë, pa ato me mundësitë dhe kushtet që janë ofruar në atë kohë, se që kemi të bëjmë. Në më synimi ka qenë që të bëhet e plot, por asnjëherë s'kemi të arrisim prej fillimit kur kemi filluar ti ristrukturojmë ose ti formojmë këto njësi. Deri në fund të lutës s'kemi arritën ti bëjmë të plota. Well, let me ask it a different way. Atëherë ta bëj pyetje ndryshe. Gjykata ushtarake u krijua për të make the KLA look better in front of inter që të dukej sikur UÇK-ja dilte më mirë në sy të ndërkombëtarëve? Dilte mirë në sy ndërkombëtare, po edhe në të masa disiplinore ndaj vetë dhe pjesëtarëve të saj. So
It was both to Pra. Nga njëra anë ishte që të vendosej disiplina, e cila pastaj do hapi tjetër do ishte që do të kënaqte ndërkombëtarët. Është saktë jo e drejtë më saktë? Po. Okay. Why wasn't a military court established? Pse nuk u krijua më parë një gjykatë ushtarake, për shembull para nëntorit 98? Nuk kam të formuar se dhe aspekti ushtria shqiptare nuk ka qenë aq e formuar në aspektet ushtarake. Se ka qenë me grupe, ka qenë, nuk ka qenë unifikuar, nuk ka qenë një sistem ushtarak cili ka hynë në drejtim që të zhvillohet. Aja ka qenë ende në me grupe të ndryshme në dhe gjatë spjegimit të ditëve të tyre ditëve më hershme, kanë spjeguar se si ka qenë, për kom hynë në deri në datorë të ku borë reorganizimi. Nuk kam u të bëhat. Jo veç nuk ka të ushtarak, po edhe veç shtabi si shtab nuk kam u të funksionon si shtab. Ose fillon, ose të ndërtohet si shtab ushtarak. Shumë pak ka pas, ma. Okay. And again, was it the sea? Edhe një herë, armë pushimi në tetor, ishte mundësia që ju dha juve për restrukturim dhe për të krijuar gjithashtu edhe procedura efektive për të ripar edhe për të rishikuar për shumë çështjet e ndryshme që kishin bënë me krimin, por edhe me kolaboracionistët? Kjo kohë na u dha që ne të riorganizohemi dhe të mund të punojmë të në gjitha të drejtime. Yes, but was it only because of Po, por a ishte vetëm për shkak të armë pushimit që ju patët kohën mundësin që të kryonit procedurat e dura, efektive të rishikimit, ose të përpiqeshit që të kryonit gjërat të tila, si për shumë kryimin e një gjukate efektive o shtarake. Rejtë, edhe për restrukturim, edhe për zhvillim, edhe formimin e gjukatës, edhe çdo sendë. Now, you're aware that Mr. Thaçi You e dini që Zoti Thaçi nuk është jurist? As far as you know, did Dhe, me çtini ju, Zoti Thaçi ka luajtur rol në mbikëqyrjen e punës së gjykatës ushtarake? Kujtohet mua jo, s'ka pas mundësi në atë kohë. Okay. Were there other lawyers? A ka patur juristë të tjerë që mund të keni pasur ju ose shtabi i përgjithshëm që të emroheshin në gjykatë ose në gjykatën ushtarake përveç Sokol Dobrunës? Me ç'dini ju? Vetë di që tani jo, sa më kujtohet ka qenë agron Lokët Berisha. Edhe kanë qenë la tjerë, po nuk e di. Nuk e marr me çështë që të di sakt kush. Sa kam qenë dhe kush ka qenë atë. Okay. Did ju ose shtabi përgjithshëm a keni patur më shumë burime se që mund t'i kishit dhënë për shumë gjykatës ushtarake, do me thënë, a kishit më shumë jurist, apo para, apo personel, kuadër, për ta bërë atë më efektiv? Jo. Unë thash edhe më herët që nuk di, nuk kemi pas, unë për vetë nuk kam pas evidencë sa ka jurist më të tjerë, atë shumë mjetë financiare, atë sa kemi pas na, për ne ashtu qa që jë ndonë edhe saj, po më të për nuk di. Now, as to the order... Në lidhje me urdhëresën që kemi në ekran, këto urdhëres ja keni dërguar të gjithë komandantëve të zonave, është sakt kjo? Të gjithë komandantëve. And then you told the SPO... Dhe në pjesën 5, faqen 11 të intervistës suaj të ZPS-s, ju keni thënë që ju, pasi e keni quar këto urdhër, ju keni bërë edhe takime personale
përsërime të mëtejshme me ta dhe se si duhet të vinë në zbatim. Është sakt kjo? Sa e se kemi pas edhe takimi me komandante në zonë. Okay, and you discussed... Dhe e diskutuat në veçantik të urdhër? Shumë këtë urdhër, po faktisht të diskutu që kjo urdhër është marrë nga të komandante e zonave dhe që me që duhet të zbatojnë ato. Okay. And then you told the... Gjithashtu, ZPS-s në pjesën 4, faqen 6 të intervistës tuaj, i kanë thënë që deri në dhjetor të 98-s, të gjitha çështjet që kishin të bënin me disiplinën dhe respektimin e urdhrave ishin kaluar Sokol Dobrunës si shefin e drejtorisë ligjore. Është e sakt kjo? Po, e sakt. And so among his pra ndër detyrat që kishte Sokol Dobruna, ai kishte edhe detyrën e ekzaminimit të veprave të rënda penale, ndërsa gjërat që kishin të bënin me disiplinën, me këto merreshin zonat, është e saktë? Po, çdo komandant zone masa disiplinore ka marrë vetë, si komandant brigade, në brigadën e vet, komandant e zonën, zonën e vet. And just for the record that për proces verbal, e kene thënë këtë në pjesën 4, faqe 23 të intervistës tuaj me ZPS-n. Dhe prokuroria ju ka pyetur për të sqaruar se çfarë e kishit fjalën kur keni thënë për vepra të rënda penale. Dhe përgjigja juaj në faqen 24, në fakt në faqen 22, është që veprat e rënda penale ishin dhe sqaroi kur merej një civil, pra arrestimi i civilit, maltrajtimi i civilve, dhe gjithashtu nëse një ushtar apo komandant kishte shkelur rregullin duke përdorur armën në veçanti në pikat e kontrollit ose kishte shkelur urdhëresat nga eprorët e tyre, këto konsiderohëshin vepra të rënda penale. Pra në rasin e arrestimit të një civil, ju tha që kjo nuk ishte çështje për komandantin e zonës, po një çështje me cilën merre Sokol Dobruna, është e saktë kjo? Kam thënë. And that included... Dhe këtu përfshihej edhe sistemi që ishte krijuar duke patur parasysh edhe pjesa e ndalimit që ishte në fakt që ishte krijuar në nivel të shtabit përgjithshëm në Latrovc, është e saktë kjo? Po. Now, I'd like to show you a document. Tani do dëshiroj që të tregoj një dokument me numrin P613. Ju lutem vendoseni në ekran. Witness, just take a look at this document. Dëshmitar, ju lutem shihani këtë dokument në ekran. A e keni parë më parë këtë dokument? Nuk është i nënshkruar. Sir. Okay. It purports to... Në dukja, është një dokument në cilin ju keni ekzaminuar një ankesë që është bërë në 10 dhjetor 98 në lidhje me një ushtar që ishte dënuar. E shihni këtë gjë? Po shoh. Unë lexova. Did you ever sign a document? A keni nënshkruar ndonjë dokument të tillë ndonjëherë? Mbani mend diçka të tillë? Unë mban mend asnjëherë. Okay. Did you have a role in... A keni luajtur rol në me ankesat që janë bërë në formë apeli, pra në gjykatën ushtarake, keni patur rol? Jo, në që se bëhe ankes, ka arga una edhe kom drejtu në sektorin juridik.
dhe që është marrë të në përsejë sektori juridik, në barësirë prej kërkesës shka është dhe ankesës. So could a soldier, for example, who was... Për shembull, një ushtar që ishte i pakënaqur me një dënim që ishte dhënë nga gjykata ushtarake, a mund të vinte tek ju për këtë çështje me ankesën, me një apelim, po themi? Sektori juridik, pjesë e juridik në komandë. Komanda pas e vërtet. Okay. Who was... Me çdini ju, kush ka patur përgjegjësinë e krijimit të këtij sistemi të drejtësisë ushtarake dhe se si do të funksiononte ai? That would be Sokol Dobruna. I takon Sokol Dobruna. Okay. So he would decide. Pra, ai vendoste se sa gjykata do të kishte. Kështu? Dikë dhe ajo është profesionist i drejtimit, nuk e mund sa do të kishte ose sa do të ishin ato ajo është e ti. Just so we have it on the... Që ta kemi për proces verbal. Ju vet nuk keni experience si jurist, apo formim si jurist. Ase kom profesion. Okay. Did anyone else... Po ndo një person tjetër në shtabin e përgjithshme për jashtim të Sokol Dobrunës, kishte formim si jurist? Formim ka qenë Fatmir Lima. Në këtë drejtim ka pas këtë njohri, ose këtë drejtim shkollimi. Okay. Now, you've testified... I keni thënë së pësës, në pjesën 4, faqa 8 e intervistës suaj, se Sokol Dobruna ka qenë përgjegjës për veprimtarit e përditshme të objektit të ndalimit në Ladrovc, kështu? And I'm sorry, I see the time. Më falni, po shoh orën në ndryruar kryegjykatës, nuk e di a do bëjmë pushimin. Gjykatë, si do bëjmë 10 minuta pushim dëshmitar tani.